Mehmet Kosova mes dy zjarreve, Elifi apo Zeynepi? Pregatitjet për seritë e reja të Fatih vazhdojnë. Pasi është mbyllur skenari dhe projekti i cili ka protagonist Kenan Imerzaglu, i njohur edhe nga publiku shqiptar me rolin e Ezelit, ka mbetur një pikë shumë e rëndësishme. Kush do të jetë partnerja e tij në film? Fatih, aktori protagonist që do të luhet nga Kenan Imerzaglu, do të ketë në krah një partnere e cila ende nuk është vendosur. Në fillim të punës, produksioni kishte menduar se sa po të nisë sezoni, të nisin dhe xhirimet e filmit, por ndërkohë që kasti ka nisur për një punë rigoroze, mungon partnerja. Nga emrat e përmendur në krah të Ezelit në rrjetet sociale kanë mbetur vetëm dy emra: Fahrije Evcen dhe Tuba Bujukursun. Në fillim u mendua se roli do t'i besoj Tuba Bujukursun, e kjo është nga mbështetjet e shumta të Kenanit në mediat sociale, por më tepër edhe nga seriali Brave and Beautiful që Tuba përfundoi me sukses në qershor. Në Channel D janë përmendur dhe shumë emra të tjerë për rolin e protagonistes, si ai i Fahrije Evcen. Duket se kompania ka marrë parasysh edhe kërkesën e aktores i njohur Evcen, e cila është takuar me drejtuesit e kompanisë së prodhimit të filmit O3 Media për vendosjen përfundimtare. Megjithatë, aktorët kanë reaguar edhe në mediat sociale duke kërkuar mbështetjen e fansave të tyre.